Skënderbeu ristartohet edhe një herë për vazhdimin e garës drejt titullit kampion. Do të ishte gjithçka ndryshe, në qoftë se do të kishte fitore në javën e kaluar. Sa për fat, aq edhe për lëkundjen në kohën dhe vendin e gabuar, tani duhet të rigjej ritmin. Besoj se do të jetë edhe më ndryshe, pasi e gjithë organika e trajnerit Daja është e plotë. Jo vetëm kaq, por James, Lilaj, Soe dhe Shei, pas dëmtimeve, janë në ritmin e tyre maksimal dhe kjo do të reflektohet. Daja ka zhvilluar me të ditë një analizë. Është gjysh muzaka që zbardh detaje se si është perceptuar humbja dhe si perceptohet vazhdimësia. Në ndeshje harrohet duke analizuar ato çka ke bërë gjatë ndeshjes. Gjë që ne e bëjmë pas çdo ndeshje dhe para çdo ndeshje analizojmë edhe kundërshtarin e radhës. Besoj që kështu do analizojmë edhe ndeshje për të parë me fjalë ku kemi gabuar dhe çfarë mund të bëjmë më mirë. Thoja që pjesën më të madhe ndeshjes jemi të kënaqur me ato çka dhamë në fushë, administruam mirë edhe ndeshjen edhe lojën me fjalë. Për të gjithë po thithe pjesën më të madhe të lojës. Siç e patë, mi fjallë erdhi nga një, thjesht nga një episod, nga një goditje standarde. Disë si, duhet jemi të knaqër me ato që dha skuadra në ditë. Korçarët do të luajnë në transfertën e Laçit. Me këtë ekip do të takohen edhe për finalen e Kupës së Shqipërisë, por secila ka specifikat e veta. Muzaka flet edhe për kundërshtarin. Do besoj që ka qenë njëjtë në lojra. Thjesht shpresojmë rezultatet të jetë ndryshe. Dhe favorin tonë, kështu që Skënderbeu besoj do jetë ai që ka qenë gjithmonë që ka dhënë më të mirën në fushë. Laç është po aq e vështirë se çdo takim tjetër, bile do të po aq e vështirë sa edhe takimi pasardhës në Lushnjë. Çdo ndeshje është e vështirë, derisa të sigurojmë matematikisht titullin, çdo një ndeshje për ndër do jetë shumë e vështirë. Ekipi Skënderbeut po kalon një moment besimi se drejt titullit do të shkojnë disa javë para mbylljes së sezonit. Me llogari matematikore i duhen 4 pikë në 5 javë të ngelura, gjithçka më së realizueshme. Gjithsesi, korçarët janë në garë dhe kështu shtojnë bukurinë, nivelin dhe rivalitetin Superligës.